ka po shkoj, ka dol zoni si hoq, I meqo me I ditun. Qak po thujnë që edhe për I din senet që ka komu bo masa nej. A ke mëngua, a s'ka u bukshtu? Ka mëngu, po së m'ka një mu. Me t'lorë këta qështje? Jëm konë largë e jëm afru. Apo në kalëzat që ka fulli mi se t'burin? Sen vesh nuk mora. Qyrë vërëm zi se mërë t'vesh, pa në ashtë që fulli ma t'bur. Po ti me zinë, a mërë vesh në I sen. Ka me orë këtë liga, së punë Allah, kur kanë më bu binoa dhe zinoa. Edhe dyjat kanë me shku barabarë, edhe binoja, edhe zinoja. Burra e ngut hoqën kur mojti dërës. Vallohi bërba që ngu, po sen vesh të mora. Ti Jakub? Vallohi edhe në nguva, I përmen ke do kutia, do me folj, zdi qka sen, se mora vesh. Hiq. Në veti qka ka resh borë në atë bjeshk. I thash vaktin e ka. Për flokët mija e patë thime. Hoqë, e përmen edhe një, se bodallon s'ka me një dhe qka të uni, po kejtë Kosova. Qysh është dhe mund që me një bodallon kejtë Kosova.